Sepse ajo që për shembull sot në ditën e dytë të samitit, për shembull dje zonja Osmani e përfaqësoi në mënyrë dinjitoze Kosovën dhe mbrojti me argumenta të shkëlqyer temi dhe temi provokimet që sa u bën lidhur me pse Kosova do të mbështesë Ukrainën. Dhe besoj që zonja Osmani ishte shumë artikuluar në këtë. Por sot mendojnë ishte e trisht fakti që mungoi kryeministri i Kosovës. Fizikisht mungoj me paracitje audio, u paracit para forumit, arsijet, shë shumë nuk i kom të njoftën, pse, por si do qëftë, pati mundësin të jape një këndvështrim të asaj si e sheh samitin dhe atë që ka ishte temë e shtjelimit në samit. Derin në shpallin e pavarësisë Kosovës, mund të them që ne si institucione që kemi qenë përfaqësues në faktorët dhe në nismat ndërkombëtare, në forumet ndërkombëtare, kemi qenë dhe kemi bërë dhe avokaturën e asaj që ka është nevoja për qenë drejt për drejt e prezentume dhe përfaqësume vetë Republika e Kosovës. Kështu që nga pavarësia e këndej, në disa forume rajonale, ka fitu të drejtën e karikës me qenë prezente dhe me prezentu interesat e popullit të Kosovës, shtetit të Kosovës, vetë përfaqësuesit politik, institucional të tyre. Dhe në atë kontekst mund të thuhet që presidentja gjë që ishte fizikisht edhe drejt për drejt ta thot atë çka është qëndrimi i Republikës Kosovës, siç ishte edhe qëndrimi i drejt për drejt në Londër në samitin e Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Ballkani Perëndimor, ku kryeministri kishte mundësinë që drejt për drejt të bën reagimin e kryeministrës serbe. E kryeministrës, dhe me tha, efekti është ndryshe në mënyrën e gjallë, me tha, fizikisht duke qenë prezent, se sa porosit që shkojnë përmes medjave. Kështu që përsëri është çështje që të cilën e ka vetë kryeministri i Kosovës ta sqaron para organeve të veta shtetërore dhe popullit vetë atje. Ne tjerët vetëm mund të shohim ashtu si e vlerësojmë.